Përshëndetje të gjithave, mikesha të mia, jam në Este Medical Group Prishtina, në hapjen e madhe të klinikës që ndodhet këtu në Kosovë. Do takoj tani Timën, menaxheren e përgjithshme të klinikës Este Medical Group Prishtina. Tima, përshëndetje edhe urime. Mirë se erdhët në Kosovë, në Prishtinë, saktësisht. Gëzuar edhe shumë mbarësi. Faleminderit. Do ta bëjmë një tur tani dhe do shohim të gjitha dhomat e klinikës dhe mjekët përkatëse. More than I've made it to. Oh, I need you. Jam tek doktoresha primare, zyra e konsultës. Përshëndetje, doktoresha, dhe mbarësi. Jemi me doktoreshën tjetër dermatologe, doktoreshë Shkurtën. Përshëndetje, doktoresha. Do të shkojmë tani tek dhoma e trajtimeve estetike, tek doktoresha e injeksioneve. Po bëni gjëra të bukura këtu, më duket, ë? Përshëndetje, doktoresha. Përshëndetje, po aplikojmë profile. 'Cause I need more than I knew. Përshëndetje, doktoresh Blerina. Kemi një tjetër mjeke dermatologe këtu dhe kjo është një tjetër dhomë trajtimi e rëndësishme. Ja ku është doktoresh Vjollca, që unë e njoh që përpara shumë vitesh, jam e kënaqur që e takova këtu në Este Prishtina, punon midis Suedisë dhe Marbejës. E keni dhe këtu në Prishtinë sa herë që keni nevojë për një boost portretit tuaj që të dukeni më të reja dhe më të freskëta. Jeni mirë se ardhur në Prishtinë. Gëzuar Este Prishtina në Kosovë për këtë rrugëtim të ri, gëzuar gjithë stafit edhe shumë suksese. Më prisni se do vi shumë shpejt përsëri.